nderuar deputet, ka një gjë që besoj na bashkon ne të gjithëve në këtë sallë, por dhe ata që protestojnë me zhurmë jashtë. Zoti Xhaferi, diçka që edhe pse ju kur nuk e humni entuziazmin, po ashtu si duket i rini besnik gjërave që lexoni. Diçka që jam e bindur se është e përbashkët edhe me një shumicë dërmuese të heshtur që mendon një lloj. Brezi ynë të gjithë ne që kemi prindër e të afërt në moshën e tretë, në pension, kemi një borx të jashtëzakonshëm, moral, politik dhe financiar me ta. Një borx pas një mundësi reale shlyerjeje, por që mund të kurret sadopak nga kërkimi një ndjesë të përulur që nuk kemi mundur të bëjmë më shumë. Për gjithë ata që dje jepni mësim apo mjekonin dhembje, që ndërtonin rruga apo prodhonin grur, që thanin këneta të shtyr nga besimi se po ngrinin themelet e një bote të re, apo me përdhun si viktima të asaj ideologjie vrastare, fesë së komunizmit dhe të hoxhës. Shpërblimi moral që kanë marrë shpesh ka qenë krejtësisht i kundër me atë që meritonin. Shpesh i kanë quajtur sklever të sistemit dhe çizme të tij. Edhe kur në punë të thjeshta e të ndershme, punonin me luftën për mbijetesë, për të ushqyer veten e për të rritur fëmijët. Qëndrimi politik ndaj tyre dhe këtu zën fill jo vetëm diferencat mes nesh, por dhe vullneti për ta ndryshuar kontrast nga hipokrizia e fjalëve, nga disa tek ndryshimi dhe dinamikat për të ndryshuar qasjen ndaj kësaj armate qindra mishe që meriton respekt dhe dinjitet. Por edhe respekti dhe digniteti kur je i varfër dhe në pamundësi për të siguruar nevojat bazë, për të blerë bukën e përditshme apo ilaçet e tensionit, për të paguar dritat e ujit apo teshat e trupit, është i vështirë. Ndaj fokusi i kësaj qeverie dhe i qeverive, Rama në një dekadë rresht ka tentuar pikrisht këtë gjë. Ne nuk kemi bërë të gjitha ato që kemi dashur dhe do donin, por e sigurt është se ne kemi bërë sa kemi mundur. Pensionet janë indeksuar në vitin 2018 në masën 2.8%, në 2019 në 2.8%, në 2020 janë indeksuar në masën 2.3%, në 2021 janë indeksuar në masën 2.7%, në vitin 2022 janë indeksuar 2 herë pensionet, një herë në masën 3.3% dhe herën e dytë në masën 6%, pra një total rreth 9.5%. Buxheti për këto indeksime ka qenë vetëm në këtë vit 5.4 miliard me një efekt mbetës për vitin 2023 në masën 12.6 miliard lek. Qeveria ka adresuar në mënyrë të shpejtë problemin e rritjes së çmimeve dhe të inflacionit për shkak të luftës në Ukrainë dhe ndryshimeve në ekonominë botërore. Si çdo vit, edhe si vjet, kemi marrë vendimin për indeksimin e pensioneve duke filluar nga data 1 tetor në masën 8.6% për të gjitha pensionet. Kjo rritje mbulon ndryshimet e çmimeve për periudhën gusht 2022 deri në gusht 2023 dhe më lejoni të them që indeksi i çmimeve të konsumit për të njëjtën periudhë për totalin e popullatës ka qenë 6.1%. Kjo dëshmon për detyrimin e ndjerë për këtë shtres popullsisht dhe njëkohësisht kompensimin e rritjes së çmimeve për mallrat që konsumojnë pensionistët. Efekti për këtë indeksim është 3.1 miliard lek dhe vetëm ky indeksim do të kushtojë për vitin 2024 12.1 miliard lek ose 120 milion dollar. Në total, vetëm nga indeksimi i pensioneve janë rrëdhën rreth 20.2 miliard lek mbi 200 milion dollar. Dhe fondi i pensioneve ka mbritur në 170 miliard. Krahas indeksimit të pensioneve janë dhënë çdo vit bonuse në fund vit për pensionistët në masën 5.000 lek dhe kanë përfituar mesatarisht 695.000 pensionistë me një efekt financiar total prej 16.3 miliard lek ose 3.5 miliard lek në vit. Totali i bonuseve të shpërndara në këto 5 vitet e fundit është 31 miliard lek ose rreth 310 milion dollar.
për të mbrojtur pensionistët me të ardhura minimale ose të vetmuar që janë dhe grupi më i goditur nga inflacioni dhe nga çmimet, si dhe grupi më i marginalizuar ndoshta në shoqëri, qeveria ka kompensuar çmimin e energjisë elektrike, kompensimit të ardhurave dhe për personat që kanë në ngarkim për rritjen e çmimit. Krahas këtij kompensimi për pensionistët kryefamiliar të vetmuar jepet dhe kompensimi i çmimit të energjisë në mas duke eliminuar efektet e rritjes së çmimit të energjisë. Por, ky lloj kompensimi, edhe pse në fillim të këtij programi përfshinte 60.000 pensionistë dhe sot përfitojnë 170.000 pensionistë, jemi të vetëdijshëm që nuk është i mjaftueshëm. Por, totali i parave të shpenzuara nga buxheti i shtetit për kompensimet, nëse në vitin 2018 ishte 13 miliard lekë, ka mbritur në 2022-shin, apo këtë vit, 22.5 miliard lekë. Dhe këto debate që duhet bëhen këtu, dhe ndërpriten her pas here nga pauzat e gjata të debateve shterp të luftës politike, edhe këtu në kuvend, edhe këtu në seancë, kush e ka vulën, kush se ka vulën, kush është kryetar, kush s'është kryetar, e cilët është, e kujt është karrikja, e kujt s'është karrikja, debate që na marrin kohë dhe energji për të diskutuar këto që janë të vërteta. Ndryshe nga shumë nga ju, që opozitarizmin e shini, lutem mund të ndalet, opozitarizmin e shini si ligjën çudibërse që ju pastron nga e shkuara dhe ju lejon të tunni flamujt e hipokrizisë, qasja jon ka qenë e ndryshme, reale dhe kokulur me bindjen se shpërblimi i merituar për këtë armatë që punoi në një sistem dhe po pleqëron një sistem tjetër. Ju lutem, ka mundësi të mos stisni nga vendi juve. Jo vetëm financiar. Edhe në këtë problem kombëtar, ne kemi ditur të sillemi si një familje normale shqiptare, me tradita që bija dhe biri, edhe kur janë me mira kilometra larg, kujdesen për prindrit. Të gjithë e dim se një pension ta zëm 20.000 lek, 200.000 lek vjetra, është shumë larg plotësimit të nevojave bazë të jetesës. Ndaj, qeverisja jonë në filozofinë e saj dhe shumica jonë në qasjen e saj këtu në kuvend dhe në komisione ka pikërisht këtë lloj politike të rritjes së vazhdueshme të pensioneve dhe indeksimit aty ku kriza ka bërë të sajën. Dhe vijojmë diferencat mes nesh që ende punojmë me ide dhe vizion për Shqipërinë e nesërme dhe shumicës dërmuese të opozitës që pleqëron në politikë me arrogancë, pa pranuar se mos pensionimi i saj lë pa punë vetë opozitarizmin si koncept, si që ishim dëshmitar këtu pak më parë. Këtu ndryshojmë dhe ata që mendojnë se të vërtasësh do të thotë se afron argument, se të mohosh do të thotë se po pohon diçka apo bën punë, që edhe kur thyen qelqe i shesin copat e xhamit si gota, që sot do t'isha gati të dyfishoja apo të dhjetë fishonim pensionin e nënave tona, pa diskutim kjo vlen për se cilin prej jush edhe këtu në sallë, nënave dhe babalarve. E njëjta dëshirë për ne e për ju, pa diskutim, s'ka rëndësi a jemi në qeveri, a jemi në opozit. Por a është e mundur? Shqipëria është një vend ende me mundësi modeste. Edhe pse për 10 vite jemi shumë larg asaj që ishim, edhe për disiplinimin e financave, lufta jon e shpallur ndaj korrupsionit, lufta që i ka sjell fundin, miti të pandëshkueshmërisë ka filluar. Sot dhe nesër do të jap edhe të tjera frute në ekonomi. Ekonomia dhe politika në këtë rast janë një sistem. Ju që jeni ende jashtë normalitetit të sistemit politik, pak keni për të thënë edhe për ekonomi, se kur i kishit në dorë, ditë, u morë vesh se ç'bët. Nëse do të hisht një dorë nga flamujt e hipokrizis dhe populizmit që i përdor një rëndom dhe shëmtuar,
ndoshta këtu mund të diskutonit edhe për zgjidhje. Faleminderit.